Kjo nuse në vend të betimeve I lexoi të fejuarit mesazhet e tij të tradhtis. Një nuse australiane u kthye në legjend kur ditën e dasmës së saj, pasi zbuloi se I fejuari e kishte tradhtuar, lexoi mesazhet inkriminuese në altar në vend të betimeve. Gruaja, e cila zgjodhi të mbetej anonime, tregoi historinë e saj për një media australiane. Ai u zbuloi të vërtetën për të fejuarin e saj, të cilit ju referua me Novkon Alex, një natë përpara dasmës. Ajo dhe shoqet e saj po festonin në një dhomë hotel kur papritur I vjen një mesazh nga një numër që nuk e njihte. Unë s'do të martohesha me të, do të martohesh ti. Shkruhej në një mesazh që u pasua nga screenshot-et të mesazheve që Alex kishte këmbyer me një grua tjetër muaj apo ditë më parë. Do të doja që e dashura ime të kishte aftësitë tua. Do të doja që e dashura ime të kishte aftësitë tua, I shkruante ai në një mesazh. S'kam përjetuar kur një lidhje të tillë më parë. Çdo fjalë ishte si një thikë në zemër dhe dasma niste për pak orë. Tha gruaja për mediat. Si mund ta anulloja, kur gjithçka ishte paguar dhe njerëzit kishin udhëtuar për të ardhur aty. Ajo nuk e anulloi dasmën, por vendosi ta akmerej. Kur erdhi momenti, veshi fustanin e bardh, mori buqetën në duar dhe eci drejt altarit, teksa të gjithë po e shihnin. Sidoqoftë, kur arriti në altar, u kthye me fytyrë nga turma dhe zbuloi se dasma nuk do të mbahej. Me sa duket, Alex nuk është ai që mendoja se ishte, ka thënë ajo përpara se të lexonte mesazhet inkriminuese në sy të gjithë të ftuarve. Me çdo fjalë që lexoja, aq më shumë zbardhej në fytyrë Alex, ka treguar gruaja. E pash me sy të përlotur dhe s'më tha asgjë. Doli nga kisha kokulur me shokun e ngushtë pas vetes. Familja e tij thjesht na pa të tmerruar. Festa pas ceremonisë nuk shkoi dhe mama. Nusja dhe shoqet e saj vendosën të festonin në nder të ndeshmërisë, dashurisë së vërtetë dhe të dëgjuarit të zemrës, edhe kur të dhëmb.